Nga zhvillime sot në Shqipëri, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama i është drejtuar me një letër përfaqësuese së lartë të Bashkimit Evropian për Sigurinë dhe Politikën e Jashtme, Catherine Ashton, dhe komisionerit për zgjerimin Stefan Fylle, një ditë pasi në deklaratën e tyre të përbashkët ata shprehën shqetësimin për zgjedhjet në Tiranë, duke theksuar se ato nuk ishin qenë të mira dhe se kjo dëshmoi qartë nevojën e reformës së kuadrit ligjor që lidhet me zgjedhjet. Por edhe sot kryetari i radhës i OSBE-s u bëri thirrje drejtuesve politik në Shqipëri t'i rikthehen urgjentisht dialogut. Të ndjekim korrespondentin ton Armand Mero. Përveç se ishte pjesë e takimit të dieshëm në Bruksel të Këshillit të Stabilizimit Asociimit Shqipëri-Bashkimi Evropian, çështja e zgjedhjeve të 8 maj dhe veçanërisht situata krijuar në garën për Tiranë ishte pjesë edhe një deklarate të përbashkët të përfaqësuesve së lartë të Bashkimit Evropian Catherine Ashton dhe komisionerit për zgjerimin Stefan Fylle. Ata shprehen shqetësimin për kundërshti dhe polarizimin rreth vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Kolegjit Zgjedhor, përfshirë vendimin e fundit dhe arsyetimin e këtij kolegji, duke vlerësuar se zgjedhjet në Tiranë nuk ishin të mira dhe kjo dëshmoi qartë asnjë nevojë në reformën së kuadrit ligjor që lidhet me zgjedhjet. Baronesha Ashton dhe komisioneri Fylle bën thirrje që palët të përfshihen në realizimin e një reforme zgjedhore dhe që forcat politike të tejkalojnë ngërçin politik dhe të kthehen dialogut, gjë e cila do të mundsonte funksionimin e duhur të institucioneve kyçe, veçanërisht të parlamentit, në vizonte deklarata. Dy zyrtarët e lartë europiani bën thirrje palëve të angazhohen në realizimin e 12 prioriteteve të përcaktuara nga Komisioni Evropian, duke nënvizuar se për të bërë progres drejt integrimit është jetike dhe urgjente të kryen reforma elektorale dhe kushtetuese, reforma mbi rregullat dhe procedurat parlamentare si dhe reforma të tjera kyçe. Sot kryetari socialiste Edi Rama ju drejtua me një letër baroneshës Ashton dhe komisionerit Fylle. Sipas zotit Rama, zgjedhjet e 8 majit e përkeqësuan situatën politike dhe nxorën në pamos funksionimin e administratës zgjedhore dhe të vetë shtetit të së drejtës, si dhe rrezikuan shumë seriozisht një shans tjetër për vendin në rrugën e demokratizimit dhe integrimit evropian, shkruan kryetari socialist. Duke nënvizuar se ndan pik për pik gjithçka sa thuaj në deklaratën e dy zyrtarëve të lartë evropian, zoti Rama shpreh se e vërteta e hidhur e këtij procesi pa standarde, ku fitoria e opozitës u grabi ditën për diell dhe administrata zgjedhore, Komisioni Qendror dhe Kolegji Zgjedhor manifestuan brutalisht mungesën e rendit ligjor, duhet trajtuar sipas tij pa ekuivok, jo për të ndryshuar tani me rezultatin e gënjeshtër të Tiranës, por thekson zoti Rama për të hapur rrugën e një dialogu serioz dhe për të ndërtuar qasjen e duhur për të ardhmen. Kryetari socialist mbështeti idenë e përfshirjes së Komisionit të Venecias, si dhe shprehje se opozita do ta luajë rolin që sot i dikton në sfida integrimit evropian me vetdijen e urgjencës nënvizuar për jush, shkruan zoti Rama, lidhur me reformat thelbësore që i duhen vendit në aspektin kushtetues, zgjedhor dhe institucional, përfshirë dhe një reformë të thellë parlamentare, nënvizon ai. Po sot edhe kryetari radhës i OSBE-s, ministri i jashtëm lituan Audronius Azhubalis, i bëri thirrje qeverisë dhe opozitës që të rinisin urgjentisht dialogun, të kapërcejnë polarizimin dhe mosbesimin e thellë dhe të japin fund ngërçit politik. Në pritje të raportit përfundimtar të Odrit për zgjedhjet, shprehet kryetari radhës i OSBE-s, nuk duhet të ketë asnjë vonesë në vendosjen e dialogut politik, një hap i parë i domosdoshëm për funksionimin e institucioneve demokratike dhe në mënyrë të veçantë të parlamentit. Përfaqësuesi i lartë i OSBE-s shpreh se ky institucion është i gatshëm që të mbështesë palët në Shqipëri që të vijnë dakord për një agjendë më të gjerë të reformave përfshira të zgjedhore, shkruhet në deklaratë. Nga ana e saj, shumica e qeverisëse në Shqipëri ka bërë ftesë opozitës që të nisin me njëherë punën për reformën zgjedhore. E djatha gjithashtu mbështet përfshirjen e Komisionit të Venecias si dhe ekspertizën e Odirit, ndërkohë që nuk e ka parë me vend, të paktën deri tani, një ndërhyrje për ndryshime kushtetuese. Për zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.